I njëjti film, por në dy variante. Ky është ndryshimi mes të restauruarit dhe originalit, kur flitet për pelikulën Tomka dhe shokët e tij, proces i cili u përfundua pa kohë më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E njëjta punë u bë në vitin 2012 me Nëntorin e dytë, ku ndryshimi ishte edhe më i dukshëm për shkak se filmi ishte me ngjyra. Sot Regina Longo, specialistja që prej 2 vitesh merret me projektin e restaurimit të filmave shqiptar, zbulon për Vision Plus e emrat e tjerë të prodhimeve që po diskutohet të restaurohen. Ball për ball nga Dhënim mbi vdekjen, Kapedani dhe Prall nga e kaluara janë titujt mes të cilëve do të përzgjidhet puna e radhës. Ne jemi 15 specialistë nga vende të ndryshme në bord ku vendosim se cilin film do të restaurojmë. Puna e radhës varet tërësisht nga fondet, pasi ato janë private dhe vijnë nga donacionet. Shpresoj që deri në dhjetor të këtij viti të shpallim emrin e filmit që do të restaurojmë mes këtyre 4 emrave që po diskutojmë. Ata janë në gjendje të rëndë, madje Prall nga e kaluara ka vetëm një kopje, pasi është realizuar në fund të viteve 80, kur ish kino studio po degradonte. E ndodhur në Tiranë për edicionin e 12 të Festivalit të Filmit me metrazh të shkurtër, Longo tregon se Nëntori i dytë, Tomka dhe shokët e tij nuk ishin në gjendje aq të rëndë sa filmat e tjerë, për të cilët po diskutohet procesi restaurimit. Ajo thotë se për punën e radhës do të duhen edhe më shumë fonde e më shumë kohë. The first two films that we did, Nëntori i dytë and Tomka. Dy filmat e parë nuk ishin në gjendje aq të rëndë kur flasim për kushtet fizike, por ata u përzgjodhën pasi deshën më pak kohë të restaurohen, duke pasur probleme me ngjyrat ose me zërin. Nëntori i dytë u soll me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, ndërsa Tomka u zgjodh për shkak se i përkiste një regjizore i efemër dhe ishte pjesë e kohës së filmave me fëmijë. Koleksioni i arkivit të filmit ka 6422 prodhime, mes të cilëve 4000 janë produkt shqiptar. Pelikulat nuk janë restauruar asnjëherë, çka do të thotë se nëse ato vendosen të shfaqen në kinema, mund të prishen ose t'ju kaputet shiriti, duke humbur përgjithmonë originalin.